Ma dhe fi. S'kom bëmë dhe as pa rengas. U bujtu të fikse. 3 minuta I bëshim, kështu parë se me njësë. Tja e pe, u fiksova. I na me njëherë. Edhe kom t'i nga pëzbëku. Jëm kom guri, jëm kom. U resha me matë mëj. Kom pas pasu me djetë, u resha me 18. Dhe 19. Jëm kom. Edhe kështu jëm kom një fort, edhe... Fizikish. Me pas një dërejzat nga dhe. Dhomësat, me bo pak... Po, s'pare nga është të bo, let. S'te si s'fusin dhomësat se... Bo, arin. Bo. Po, veç dy par dorëza. Po. Lidhë set. Hajde. Bëjmë kështu? I, po. A bëjmë një shado, apo fut në tje? Bojna. Bëjmë një qik shado, thu, sa herë gata ty ikin. Ti, ti rëgje ke pas fyra, për që janë? Ska lje. Këtu, a? Apo dhe ty këtu? Ka dush, bashkë. Hajtë të... Shiva, të zë pas fyra këto? Ha, rrej ti këto, për ha, së rrej këto. Ska lidhë, se... Se... Hmm? Bën. Si ke qenë këshu? Për e luftarak apo? Teknikë këm ljumë më shumë, vëllë. Unë këm prit. Aha. Prit sa po këshu? Këm prit, po më varet. Aha, varet, varet, e nërë, në shumë këm qenë. Varet. So. Po e maj mirë, jëmë. E analizoj, u afrëj. Aha. Po ke edhe kratë... Jëmë ka ma shumë. Ke edhe kratë të gjatë, të përë. E këm pas. Jo ka pas ma gjatë. Ka që ka nevoj rrugë, një, tre ronde. Direkt e ti kom pas të fort, ha? Ma I djath, ha? Va. Në brojt e shpesh heri më gazdru. E thonë, në grushtin e kam bajt për herë, nuk kam ra një herë shumë tokë. Ja, sun, ja. E kam bajt. Po thonë se sërë gjem një, ku nuk bjem tokë, se duhet me përvuj. Po me I vogël janisa, unë janisa shumë I vogël. 12 ja kam njësë. Ta një kum lonë edhe I ri shumë. Po, thash pra, kupto, ti I keja reflekte. Mjafto përshem me bo me gjerë pak, mu shpo të kraha. Po, që fmiun e këmë sus, si më bon fmi. Këmë bo si fmiun. Se a shiko, si djerë si idhen për dy ronde. Me 15, 14, 15 djeli, këmë bo zolla, fmi. Po, më ka... Më ka ndihmu njët. Në ca raste, më ka... Boksi më ka nxjerrë. Për situatë, a? Po, faqe barë. Kërë nga konë ma tri. Ma... Ma djemosh. Qa bëjmë, shtangë? Po, bo. Po, une, jumë konë.